gjithë të nderuar miq, jemi këtu në teatrin e televizionit Tan me Duart Trokitën e publikut edhe sot do bëhemi pjesë të teatrit të improvizimit Zonja dhe Zotri për para jush, Julian Deda! Pa! Uf, që ka një të bëse të... Dhe sigurisht, pas me Julin, do vi dhe Cubi! Wow! Qifti shekullit! Ah! Atere. A, dhe cup, lene më të bje, bje, bje. Dijoni tani, juve të dy jeni bërë qifti duplexit. Njifeni nga Elbasani deri në Mars, të gjithë ju njofin. Katastrofë. Jeni qifti më i bukur në televizorin shqiptar. Keni 16 vite bashkë dhe kote para si kur arohen. Që si jemi, si makinë bijozje, kuqe e zezë. Dijoni pak, keni 16 vite bashkë dhe zakonisht kur i ka i shumë ato momentet e para harohen. Po unë do ju ndimoj t'i kujtojnë në disi, Cubi, tek rafti, ke një letër që Juli të ka shkruar ty ato premtimet e daspës. Ke një kutij atje. Që e të bëmë. Hajde, Juli, hajde, më pas të shkruaj të tjera. Ka qenë momentin bukur kur keni filluar ato... Do t'ali gjak nga hundës. Histori të tuaj të linit, Juli. Urdo, falj. Dhe tani, Cubi do letëzoj ato premtimet që ti i ke bërë dikur, diku, para 16 viteve kur ishit fillim. S'mbaj më nga si gjëmë. Okej, okej. Ua, Cubi o zemra ime. Unë jam princi Kaltër. Urdo? Dhe ti prisje dhe erda për ty një sekund. Luftova dhe munda të gjitha ta që të nga cmonin edhe të mora për vete. O, Zot. Nga sot ne nuk do ndajemi më kur, ne jemi bërë për njeri tjetrin. Ti nuk e imaginon do të sa qaste, sa orë, sa ditë, sa javë, sa muaj, sa vite të lumtura do të kalojmë në të dy. O, Zot, Juli! Kur të zgjohesh në mëngjes, unë do të mbush një vaskë me petale të rëndafili. Unë do të të bëj kafën... Juli, Cubi është duke lexuar një letër të shumë viteve më parë. E mira është që të rezistosh dhe mos të kutështosh. U bonë nostalgjike, keni vesë ju, jeni nga Tepelena, bonë nostalgjik shpesh. Ha? Jo. Zotin modh. Lene mora mërë mosilet zotë të gjona. A ka mundësi të lutem të ulesh pak, Juli? Po bëj një rezume, dhe po përpishem të kujtoj. Po? Duhet t'i flasin të gjëra. Po? Po qaj po bëndja të, qaj të bo? Po lexoj premtimet pra që ke shkruar ti, dhe po bëj një rezume të gjithë gjës. Po mi ma, po ka 20 vjetë më o cup. Po mi ma mirë mi në regull, ka 20 vjetë. Premtime janë ato, po dakor tani. Po kujtoj vetëm një gjë. Kur ma pas kem bushu mua ti vaskën me petale të rëndafili dhe unë se mba kam mund? Shive, pa shi sa e po, je e poshtër. Se? Po je e poshtër, se a di sa t'jam lutur unë që t'bini mi vaskë, moj. Jo ti, në dush në këmë që t'i hedhë petale që unë kom, s'kishin vaskë, s'kishin petale. No. Ta kishin blerë, ta kishin bushur. Unë kujtoj të bini vaskë. Mirë, pra mirë në regullë. Një sekund. Kur ti të hapër sy të shkruar, unë do të puth ty deri sa të të meret fryma. Kur ka ndodhur kjo gjë, të më meret ma fryma? E kam thënë unë këte? Po, urdra. Po. E para herë që të ndodhë kjo, du të keshë sy të shkruar, nuk i kishe. Juli, si kirë... Jo, prit! Juli! Te ishë shgaravitur rrugës, prit! E dyta, që të të puth unë ty sa të hapër syt atje, duhet të lash dhëmbët. Dhe jo të mashera që pik pjesit, që unë të largot, bindë dhe qërpikët, bindë dhe lesht e hundës. Ashtu, a? Po se kur pi rakip me hudra në darge, me thomajnë poshtë, shetë dhe deshjet do me fjetë me mua atje dhe... Mirë, në regullë. Se që jam si përshqitur nga... Oke, mirë, këtë të drejtë për këtë gjë. Shiko se qëfar thua këtu. Do të përgatis kafën dhe do të silë mëngjesin në shtrat që ti të mos lodhesh. Mëngjesin në shtrat. Kur ma ke silë mëngjesin në shtrat edhe kafën? Të tjerën e parë që jemi martuar. Hemi! Kur mështë të bajt në farë? Nuk e bajt mëndë. Se mban mëndë. Se mban mëndë se në fakt ja bëra vetës një kafe atët mëngjes. Dhe isha duke pirë kafën duke ardhur të këti. U zgjove ti moj cubë. Po më normal, u trëmba se thash, kush është kjo, qa ishte kjo, në krevat, u të edhe e derda, edhe dhe mos të shofë më me kafe krevat, dhe që atër e lashu, u binda. Mirë, më kujtohet kjo gjë, më kujtohet. Pritani, ti thua, pastaj ti do lexosh një libër në krevat, ndërsa unë do filloj të bëj punët e shtëpis, do laj enët, do pastroj plurat, do laj roba, do hekuros, kur i ke bërti këto gjëra? Ore, legend. Kur i ke bërë, kur ke larë, kur ke hekurosur? Më falë, më falë, më falë, më falë, më falë, më falë!
ke shumë drejt. Po ti, kur ke lexuar krevat? Duhet kishe lexuar ti që kisha filluar unë punë. Ti nuk ke lexuar. Asnjëherë s'pas kam lexuar unë. Një sekond. Unë do gatuaj për ty pjata të mrekullueshme çdo ditë, edhe ti do lësh thonjt në to. Ah, hajde këtu tani. Hajde këtu tani, kur? Hajde këtu tani, erdha ke gatuar. Avash, avash, avash. Avash, do kisha gatuar, po m'jam dhimbur thojtë tu, e kupton. 100 euro thoj. 100 euro, 200, 300, 400, 500, 1000 euro thoj më ti vajs. Edhe 1000 euro poshtë, se ti le të thojtë e kom s'kur haje, ke vore. Edhe më mirë thash, si ta dharojmë atë. Mirë, Juli, mirë, mirë, mirë. Po. Julian? Po. Ne të dy do të shohim Parisin. Po. Parisin nga ime. Dy herë ke pa Parisin. Dy herë ke pa. Dokumentar 1. E dyta kur luajtë Manchester City që humbi atje me Parisin, e pam? Që me Parisi, Parisin. Ishte po dy herë pra ke pa, më ke lënë. Ishte. Po çkemë, çkemë. Ne të dy do mbretim botën, kështu më ke thënë. Kështu ke shkruar ti. Ku më, po më mosafshin më këtë dur. Shikoje. Po pra, merret celular, merret celular. Shka ko Google Earth atje. Ta mbretim botën. Ore, ore, do mbretim me këmbë botën, jo Google Earth aty. Me këmbë. Hama. Ku lodhem jashtë, lodhem jashtë. Ashtu ë? Po plazhet më të bukura në botë që do vizitoni unë edhe ti? Ha? M'fal, po ku ka plazh më të bukur se Spile? Çfarë? Plazhi? Spileja. Ose Mali Robit. Ose ku diun Zhdëglyshti, këta plazhet tona. Ha? Këto nuk janë plazhet më të bukura, Juli. Më të bukura në botë. Në botë pra? Jo në për Shqipëri, kotem kotë. A ke gjusht që kemi vendin më të bukur në botë? Ashtu, po po, po si. Shiko se çfarë thua këtu tani. Ti e dashura ime do kesh makinën tënde. Po. Ku e ka makinën? Si më? E ta kam ble, ta kam ble, njëre përdove, përdore, qeve përde dhe le. Po jo atë loj makinore, makinë me roda që të enci, me timon. Uvo, qe, po qe ke poshtër ti. Ashtu, a? Edhe jo me rod, me rod. Me një rod, ajo është me një rod, Juli. M'fal, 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 a mund të them një gjë? Pse du të letëzojmë vetëm letën që kam shkrujt unë për ty? Po letën që ke shkrujt ti për mu? E kemi Juli dhe atë letër, shko merre te kutia dhe lexoje. E kemi datë. Tashim fal, te cila kutia, se janë 8 kutia atje. Shikoj se unë përkoje. Ej, se ke shkruar edhe ti letra. E di. He ndyr. E di, po ama unë i kam mbajtur premtimet e mia, sigurisht. Cila kutia? Nuk jam si puna jote. Kjo kutia këtu? Ah, po. Ja, më fal. Atje, ja, dëgjoj, më fal. Ej, dëgjojni pak. E merr dhe e lexon. Qa thua ma? Kushtuar të shtrejti tim Juli. E, mirë, kjo që i ka mirë, okej. Êshtë mirë, është mirë. Ollë, ollë, ollë. O malet e Shqipëris. Dhe ju o lisat e gjatë. Qa është kjo, cuk? Letër. Qfar të thot o malet e Shqipëris dhe ju o lisat e gjatë? Êshtë letër. Letër për mu, letër dashurie për mu. Sigurisht. Prit. Më falë, ju bregore, bukuroshe, dhe ju o lumej... Më falë, ku jam unë këtu të kjo letra? Se as mal, as bregore, si jam, as lis... O, Juli, o, Juli, je shumë i padurueshëm. Vashto më poshtë, lecoje. A, këtu më duke dalun. E pra. Kur një gjonë zërin e nënës, qyshe le qingji kopenë, a jam qingji une? Po pra, ti e qingji. Po, qingji satan, kush është këtu? Më falë, e? Goli, është simboli, kështë simboli, ke qenjë. Jo, më jo, letër dashurie, letër dashurie. Letër dashurie. Goli, ju lutëm, na duhet një akoma. Qifti i shekullit, tani. Qfa qifti i shekullit, mu? O, Juli, rriti në skenë, të ubi largohet. Rriti në skenë. Pa që fatë, Juli? Mere, këte dhe zi e pi longun. Tani, ju të duha vetëm për ta pritur bashk. Me pas frikë se e shkel. Okej. Zonja dhe zotri, një prej absolutisht gazetareve më të mira në Shqipëri, ajo është figura kryesore në ABC News, zonja dhe zotri, Mirela Milori! E presim me Eduard Rokitje! Hëtë Mirel, këtë qëpër? Urdo. Jepja dorën, jo nuk do ullet Mirela, jepja dorën. Urdo e tashte, mirë se erdhe Mirela, si kaluat, mirë. Mirë mbrëma, mirë se i gjej. Tërra në të bardha, tërra në të bardha, tërra në të bardha.
Kështu siç je, largohu nga skena. Ec aty, të ta lë vetëm skenën Mirela. Po, unë jam mësuar vetëm lajme, kështu që vetëm. Mirela, jemi gati të bëjmë një edicion special këtu në Duplex direkt nga ABC-ja, dakor? Tani do krijojmë disa lidhje direkte në të gjithë Shqipërinë. Qartë. Dakor? Po, patjetër. Përpara se të fillojmë lidhjen e parë direkte me korrespondentët tanë në përrethe, kam një telefonat në linjë, më njofton regjia. Atyre, përshëndetje, kë kam në linjë, regjia më thotë që kam një telefonat, përshëndetje, përshëndetje. Alo? Alo? Po, përshëndetje, kush jeni? Alo? Përshëndetje, zotri, jemi në transmitim të drejtë për drejtë. Jo, doja të kontaktuja pak me mozën, atë 52 vjeçarin që dalë numrin që parë. Ishte beqare, a ishte umori, pak më parë. Jam interesuar se edhe unë jam single. Kam idejnë, caci, që i keni rënë gabim numrit telefonit, caci, se po nga tronë duket më bërëmjen me mëngjesin. O, Aldo, lëri i portë, ta shenef qik numre mozë, sajtë. O, zotri, nuk jam Aldo, jam Mirela Milori, jam në edicion të lajmeve regjia, ju lutem, shikojni mirë, filtrojni mirë të telefonat, atër prezet na i fusë në studio, ma largoni këtë zotrin nga telefoni, vazhdoj tani me gazetarin ton në Fier, është gazetari ynë i ekonomisë, Visian, të përshëndes Visian, po kam një lidhje të drejt për drejt me Fierin, po Visian. Visian, atëre të rejat. Mirela! Visian? Po? Po, Visian? Ndim! Ndim! Po, pse flet kështu, Visian? Nga flet? Ndim! Lemro policinë, zësë mbëllo të ullari! Si është puna, Visian, edhe njerë, ju lutem? Jemi në transmitim drejt për drejt, gazetari jonë është i shqetsuar, nuk e di që farë ka ndodhë. Po vdes! Atëre, Visian, e para njerë, mos u shqetso, sepse e në transmitim të drejt për drejt, është policia duke të ndjekur, do të nisim një grupë gjirimit e këty, por në atuaj njëtë si... Nisi gjithë se vdicja! Që farë ka ndodhur? Gruja po pëthyn mes. Po kërkon për fikat në përkushini, kam shehur. Kam shehur dhe pecin. Ju lutem dim. Mund tjetë dalje ime e fundit në të vë. Kuj sa të leshit, nojësit, këtoarit, kujtusht, më vindë, më shpëtojtë se vdicja. Muziku, Loredana, Artan Hoxha, gjithë vinë. Sepse pa më thynë mes, të lutem, jam serios, Ilir Meta, ajti këtu, sile dhe Moniken, me që a fjalli Monika është për shumë e bukur. Visian, unë jam kundër dhunës në parim, por diçka ka ndodhur që gruaja... Jo, mërë, jo fali, ka mami që ma gjeti këtë gru, mami! Ti ma ke fali, ma vdic gruja! Më vdic, do më vrasë shumë mami! Që farë ka ndodhur? Të mërgoni policinë, për kojë më dhe mbrojtje ndaj meje, po më vdes gruja për dit, më rafë të thyrme... Merke! Mirela! Mirela! Visiani shpresoj që të mbahet fort, do shkojmë t'japim dimën e parë, nuk kuptoj se çfarë ndodh, do ndryshojmë krejtësisht atmosferë. Atëherë ndryshojmë krejtësisht atmosferë. Po ju po të them. Ju lutem, ndryshojmë atmosferë dhe... Ti zbaton urdhat e punës me pikëmëri. Do t'a kalojmë tani në një moment shumë të butë, kam gazetarin e kulturës. Është Egi, është gazetarin e kulturës, i cili, Egi, kam nevoj për një informacion kulturor, të lutem, sepse edicioni ka nisur një qik më ndryshe sot, kështu që duat të ditë rejat nga kultura, nga kinematografia, nga showbizi, diçka të kësaj natyre, të lutem. Mirela, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Egi. Mirela, ty e mirë mbrëma. Mirela, më dëgjojmë, më mbërma, Mirela. Po, Egi, të dëgjojmë, po të ndjekim, na jep informacionin. Oh, thank God, Mirela, që nga ty, Shpar ka ndodhur, Egi, informacion, si që thash, ndo një informacion kulturor, ndo një informacion që ka të bëjme operan, balet, kultur, të lutem, diçka të kësaj natyre e kemi nevoj, po.
Atëherë Mirela, thank God që je këtu një herë. Shikom, ka 3 ditë që ka mbaruar festivali operistik Maria Kraja dhe un kam 3 ditë që po të pres ty në studio sepse më the që do të rikthehem tek ty përpara 3 ditëve. Dhe un kam 3 ditë që pres dhe ti nuk je rikthyer dhe un jam duke vdek për bukë, domethënë. A kupton që po mos jetë ti gjatë këtu ku jam un, Mirela, un do jem duke vdek dhe nuk po e marr dot. Kush është Tixhja Moregi? Kush është Tixhja? Urdhro? Kush është Tixhja, Egi? Po mirë, nuk të bëri përshtypje gjithë këtë informacion që dashun ke Tixhja, ajo të bëri përshtypje emri Tixhja Mirela, po kush është Tixhja? Po ta shpirtin me një vezë. Urdhro? Po kush është Tixhja, Egi? Po është një zonjë grua më, po ç'është kjo kështu? Po vdes për të ngrënë këtu me një vezë zier. Dakor, Egi, ne mbaruam me ty, kështu që mund shkosh tash i qet. Vazhdo informacionin, po mund të largohet Egi sepse informacioni na soli. Mund të largohem. Po. Tixhja. Tixhja, mos e mbyll derën, se erdha. Tixhja. Kam një telefonat, kam një telefonat në studio, shpresoj që të qetësohet edicioni. Kam nevojë për një telefonat normal. Telebingo. Te kapa, telebingo. O zotri. Te kapa morar Tixhja bre, te kapa morë, te kapa morë. Zotri. Te kapa kam 21 vjet që të ruaj morë. Po kush jeni ju? Më ke ruaj kur nga lekë, kur çaci, çaci jam, çaci jam. Pra, telebingo, sa telebingo, vini me ndroma veti mua. Më nxir zarfa tash, më nxir atë Agnesën dhe Gnekasën, si e ka o tjetra. Dua zarfi 22 dhe 18. Ju lutem zotri, keni ngatruar për së numrin edhe një herë, kam në regjim të ju lutem në filtrimin e numrit të kësaj dhe ai se gabim, e mbyllim. Dakor. Atëre kam Juli, një tjetër. Juli, për ty ka rëndësi eventi, nuk të intereson çfarë do në rreth. Kam një tjetër rëndësishme kësaj radhe, kam një lidhje të drejtë për drejtë nga aeroporti i Rinasit. Është gazetari ynë Julian Deda. Mirela, përshëndetje, jemi këtu nga aeroporti i Rinasit, ku presim një delegacion që vjen nga Madagaskari. Është çka ka për qesh? Është sepse ky vend nuk ka kryeministër president, por ka një princ dhe duhet ishte pritja sa më mirë. Jemi prapë këtu në mes të pistës së Rinasit ku presim të zbresi princi i Madagaskarit, i cili do disa minuta të zbres dhe janë masat e sigurisë, ju lutem. Masat të rënda sigurie këtu në aeroportin e Rinasit. Dhe, o Juli, dhe, o Juli. Dhe ne po e presim atë. O Juli, ne shojmë në pamje njerëz me maska, Juli, njerëz me maska që janë në sfondin tënd. Po, dakor, po ja të vijë dhe presidenti i Republikës të presi, kryeministri do vi po ashtu. Presidenti i Republikës, o Juli, ktheu dhe raporto atë që shikon, Juli, mos më thuaj mua agendën zyrtare. Po, dakor, Mirela, do jetë shumë e bukur, do jetë e të mërshme, domethënë. O Juli, po marrin thas me para, Juli, të bankave, lekët tona, o Juli, ktheu dhe raporto. Po varë mënesht atyre, dëgjoj pak. Po presim princin e Madagaskarit, pra i cili vjen në për një vizitë zyrtare këtu në Shqipëri, do bëj disa takime. Po. O Juli, kujdes, Juli, kush është ai më Juli ktheu? Juli. Juli. Apo janë këto çunat e Rinasit, si vi shpesh këtu. Po, vi shpesh këtu, nuk është problem. Nuk është problem fare, janë pra, edhe jemi këtu pra. Juli, ne duhet ta denoncojmë këtë fenomen, more Juli. O Mirela, po më çmendo, Mirela, më çmendo, lejë më çunat punoj. Unë i shoh pas po bëj zot. Lejë çunat kanë 6 vjet pa punë. Se si shto dhe shpreja e urë popullore, puna jonë, pun muti, pun birë ka hajduti. Natë mirë! Ju lutem, kemi një telefonat fundit, Mirela, për sa i përket... Edhe një telefonat që ta mbyll në mënyrë normale. Po, edhe njerë telefoni, mirë mbrëma. Alo? Mirela, jom? Po? Qaci jam. Po, more Qaci, ha. Përgatë dhe një këngë për ty, e kuptova që si asë ditje sa do dhe të bëjë surprizë. O, Mirela, ti pse më le, se më le ti qalën dhe je, se më le ti në vetë mi, të dashurova si të shto njëri. Unë e mbyllë edicionin këtu, është edicionin më i çmendur që kanë dhënë jetën time, faleminderit për vëmendjen, miru pafshim. Zonja dhe zotri, Mirela Minori, një duartë për kitë e fort, faleminderit që ishte të plek, ishte këna i si publicitet të rikëtevi pas pas. Urdhoni. Atëherë, do kthehemi pas të kohë, në vitet 1500 dhe jullë.
dua që të bësh narratorin e një historie të dhimbshme. Është një histori e cila është një histori e kam shpikur unë. Është historia e një djali dhe një vajze. Ai djali quhet Romeo, ajo quhet Juliet. Qart. Aty merr në një gjë të luash pak si narrator atje. Ja. Bëj si profesor. Po marr këtë citapin. Po merr atë citapin dhe kujdes. Aktorët e tjerë do përpiqen të skenojnë historinë tënde. Be. Atëherë, do t'ju rrëfej një histori. Si fillim, më duhet një vajzë në balkon. Atëherë, një sekond. Një histori e cila fillon me një vajzë të vetëmuar në pritje të dashurisë së saj. Ajo quhet Juliet. Dhe dilte për natë në balkon të ndërte rrobat dhe që të priste një bandill. Pra, dilte në balkon, pra, du të dalë në balkon të ashtë i vajza. A, më falë, atere do kesh një super Juliet, pa. Një super yull, se po, zotrin, po zdoris vazhdojmë dot. Në balkon do dali Venera Lumani! Venera Bukur! La, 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 la. Juliet, la, Juliet, la, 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 la. Juliet, mbyllë rrylin e fytit. Dhe shtyu pak më mbrapa se u plaqin çunat e radhës parë. Julieta, urdo Julieta. A ty! Çuna! Jam pantallona, se besoj se shih një gjë, kështu që në rregull është. Po, po. Mirë, mirë, ato shohin me pallë, të shohin ato, jo. Pra, Julieta e bukur po ndërte rrobat dhe po këndonte. La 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 la. Okej, ndroka, një këngë tjetër, një këngë tjetër, një këngë tjetër. Para pa para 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 ra ra ra. Okej, askte, askte, askte. Na. Julieta, askte, një tjetër, një tjetër, një tjetër. Po, më thuaj pra, mos më lodh, çka këngë dhe këndoj. Na bëj dy shkodranet, lutem. Ej he. Pra, po këndonte. Kashku me një o me u feju e... E, da ka qemi. Unë u fejova, unë e hëngra po. Po këndon të një këngë të ëmbël me melodi harpesh, me të cisërima zoq, që titulohet Nëna më priste deri vonë. Kishte rë në gjumë, në shtatë, po s'kishte gjumë. Një natë nëna më priste deri vonë. Ishte natë po s'kishte gjumë. Ndërkohë që ajo po këndonte dit pas dite dhe natë pas nate. Një natë nëna më priste deri vonë. A i kishte rënë në shtatë dhe po s'kishte gjumë dhe tjera tjera. Dikush ja dëgjoj zërin dhe erdi nga rruga. Ishte princi i kaltër. Shëqyr. Stop, stop, stop. Ku është dera? Një sekond, thash princi i kaltër të rjanë, jo Delia Zez. Si jam unë princi i kaltër. Ah. Unë kam dalë me i shok. Rezik është ai, dëgjuam një... Si ti princeshe që po këndon dhe një si zoge dhe... Eja, o, shoku ynë, se të kemi prinë. Shkesh në arimë njënë si i mërzitur, hajde! Zonja dhe zotrinë, princi i kaltër, letë hy brënda! Jipi! Princi, princi kaf! Princi kaf! Atërë, dy djelmoshat... U ma gjepsën nga zëri Julietës, tek sa ndërte robat dhe nuk këndon të më. Ëmbëlsisht një këngë të Gena Litos. Njëri prej djemve, jo ky kokrodhja, kuptohet, a i djali bukurosh aty, quhej Romeo. Romeo ishte një djalosh, le themi,
pasioni cilit gjithashtu ishte muzicki. Ndërkohë, ky tjetri ishte kotfar. I ra rruga këtej. Se u jam e shkollë lart. Mirë atëherë. Hajde se do të gjej një histori, një pjesë të kjo histori apo si. Na futi shumë. Djem të po shikoni nga vajza dhe diç po përshpëristin ndër veshët e tyre me dyll. Vazhdon përshpëritja. Sa doli juvja dje. Interi më la. La interi? Më la, 50.000 lek. Edhe historinë e la interi. Po përshpërisnin në lidhje me Julietën. Letë kuptohemi që për Julietën pra po flisnin. Ore, e dëgjon edhe ti zërin e pranverës që qelë në buzët e asaj atje sipër. Më shumë po përgjem di shok poshtë fundit, them të vërtetë. Po si, më? Ve unë shumë vetëm njërë një po varë robat aty, që supozoj të varë robat se s'po varë asin gjepo, u di gjumë. Po se di qa, se di si mund t'jesh kjo, kjo është shpirti që thret, si se shefti. Kjo është thret? Kjo është? Jo, si është kjo, e ty kjo, jo, së e nga tronë. A i që thret është a i erdi uj se litës, ja i që... A i thret që në kokë. Por në fund të dy shokët ranë dakord për magjinë që priste e kam historinë në duart e mia djemë. Më ndiqni, ju lutem. Po, pa tjetër. Magjinë që përcillte Julieta me zërin e saj, pra po ndiqni në djemët, kështu që të mahnitur thurën një plan për të hyrë në shtëpi, dhe më thonë për mua betë, do më thonë. Gjo. Qa ti themë, më bunda, Inge? Nuk di asun që atë të themë se në praktisë, në hodhën kështu si rrëna për praktisë. Gjo mua tani. Për piqë t'i thuash një fjallë të mi, shko folje një fjallë të ëmbët. Haj, se i zot i vetë. Juliet, o djelë që shkëlqenë edhe natën, a e pranon dashurin time? Po që fjallë janë këto, më djenë keqë, po unë nuk jam e gaqme për një të panjohur. Hajdi tu, o psikopat, hajdi, hajdi. Qikë këmë, Juliet, o yllë që shkëlqenë, vërtet i 1500, më së shemet mendore. O yllë që shkëlqenë, pranon dashurin dhe, kësa pranon dashurin kështu, që kështu dhe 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 Delia e Zez i bëri një propozim që ai s'mundi ta refuzonte dot. Ik fraj kështu. Juliet, jam Romeo me 7 zëmra, 1 për vete, 6 për fëmra. Ua, po që janë këto fjallë që ju zëgoja? Po, një zemër unë e dua vetëm për vete, 6 të tjera, që të duen, që të punë? Pirdh, se lirohesh. Pasi e pa që ja futi për sëri kotë, Romeo unë byllë në vetë vete i dëshpëruar, ndërko që shoku i ti... Pa emër, le themi... Astriti, Astriti. Astrit, shoku i ti, Titi. Astriti, shkurt më srasin as. Shoku i ti, as, vazhdon të ta uzon të... Se e dy vëlezën vinyak, unë e kam Astrit, a je ka Asmir. As, as, kërke dy asat dhe më sa. Vazhdo. Zgjitha një më pas. Shoku i ti, as... Vazhdon të ta uzon të se si të bënd të për vete Julietën. Më në fund, arriti t'i thoshte një gjithë hajrit. Upa. Gjoma këto. E di si e zëtë jatë? Sama. Ta them për 2 sekonda se dikë dhe aty se vdisha për mbet një fëndë në barova dhe s'pa. Na, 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 ajde, ajde. Mund t'a bësh tu, s'ka. Edhe njerë, ti isë të bo, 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 bo. E ti si mund të bëni një shpirt rabinjak? Apo këndon ajo? Këndon. Erdi këtu lartë ajo që bërë pa mërë, që funksionon më. E më të këndosh, pëse shketi? Po si... Që të mungon, do mikrofon. I këndo aty, këndoj akustike. Akustike, mirë, po ma gitarën atë. Ne, kam, gjenë e gitarën. Po ti, që të bësht ti? Unë do të qëshiroj ty, do i bje në instrumenti tjetër. Qa instrumenti më?
Do i bje kofshës. Ka 25 vjet i bje kofshës. Kur isha i vogël i ka pastron mullaqet. Kur i ka 20 kurs tani ka pastron me kofshë. Kë ke pas profesor kofshë? Profesor kofshë? Ka pastron njëri një ekstet uotu bofshës, atë ka shku kofshë. Dhe një këngë të ëmbël, ja? Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Oh, oh, do you need more? Yo, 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 fire. Is there something else you're searching for? I'm falling. He's falling. And in the bad times I feel myself learning for change. The gist caution, the gist caution. And in the bad times I feel myself out of the deep end. Waters are diving. I never meet the ground. Rise to the surface where they can hurt us. We fall on the shallow now. Hey. Oh, Kofsha. Qetso. Qetso, Kofsha, nuk flet historia për këtë gjëra. Më sa, më sa, Kofsha, pra ndaj, më kap emocion. Në fase, më kap muzika këshu edhe këshu. Në fakt, më pëlqen kjo kënga fare, Biles, të këngën e këndoj... Hajde, shvishu të ashtë të këndoj... Të këngën e këndoj vetë 100 herë më mirë. Të këngën e këndoj vetë 100 herë më mirë. Urdhëro? Të pëlqen kënga romantike. Jo fare. Shumë mirë, prit aty. 2 sekonda dhe bëu gati, shvishu. Je, ishe këtë. Te që më, qa do bëjmë? Ti odo e palosësh atë sot o s'ka. Ti për para saj dhe vetëm hapë gojë, më bëja këshu. Edhe bë, rrisë ti kofshën, e me lëmë muar të këndoj, ti këndoj një këndë që i godetë fëmrave direkt në zëmër. Hajtë. Jeni kofshës. Je vetë, e? Greu babaliu. Malet, kardur gjithë njerës ja, o dhe në gjunjë të fale. Në tërë ma që shkrim dhe kora, ku ka fronim për tja. Erdi me për banju, jedi në stë... Na, që shkojnë të direkt. Ja, bravo, shkojnë banjo të shi, nga ja këngë. A, erdi, ja. A, më duke që po. Duke që po. Më në fund, Romeo dhe Julieta, u takua. Në njëra me lindi, një do të kitje për. Bravo, Albano, e ndimove sokun, e ndimove princin. E ndimove shokun, më dojë, bigam kofshë e më sokë, shokun. Një do të kitje për të tati super artisti, i kemi shumë zanë. Falem deri që isit në Duplex. Dërko, Juli dhe Albano, ju të tysh, futin një ping pong. Lozni shpatas. Lozni shpatas. Mirë, publicitet, rikthehemi pas pak. Falem deri. Në Duplex, presim Eduard Arkini, Eliono dhe Albano. Atere, Eliona dhe Albano, juve jeni të lidhur, jeni bashk. Tani më dëgjon vetëm Eliona. Prindrit e tu janë nisur, Eliona, janë nga largë dhe duan të njohin Albanon, d'akord? Okej. Se marë. Albano, sot u lidhët, sot u e të ndash. Se marë. Sa, se nuk e mbaj mëmë, do me thanë, sa vite u bëm bashkë ne? Êshtë nejtë shusë i tip kuizi, si pjëtësorë, qa vitoj po e gjeta? Shka, më beso që do të them një gjithë shumë të bukur, po e gjeta, ma. Do me thua është një gjithë shumë të bukur? Oke, kemi 5 vjetë, 7 muaj, 9 ditë edhe 4 orë edhe 8, 9, 10, 11, 12, 13, sekundë. Wow!
Je i të mërshme, me fitove, zemër, fitove. Ma thoj gjene bukur, tashi. Ma thoj më mirë me gjuhën e trupit. Jo, më lërë ta them me fjalë. Okej. Babi dhe mami im janë nisur dhe po vinë këtu tani. Po vjen babi im këtu? Jo, zemër. Mami dhe babi im po vinë këtu. Do vinë, sepse më në fund do të njohin ty. Qa koincidence, për zotin se... Koincidence? Po, se sot do të lija. Qa është kë shaka më shpirë? Qa është kë shaka? Se shaka më shishin nga shaka? Shaka? Se... Shiftet ndajnë gjithmonë. Kara se qelë femra mashkullin, kara se qelë mashkulli femrën. Si është qëlloj, sot që do vinin prindrit, po e dija unë do vinin prindrit, më kështën që tjetë. Ma të bërë qëlloj surpriza, se di surprizohem. Se rëzisht e këti mu? Për kokë të motu, se kësha e ndarë që kam javë që kam ndarë të lija sot. Do ndajemi për fare? Fare? Për fare, më që u abit e kaj shumë, li qa ka për të ti si abitur me... Ne s'kemi lënë gjithë pa bërë, si abitur u abit e që po të lënë. Së mua bide, më zemra, jenë të rezi që po thua, më si do më lesh, më do vinë prindrit e mi sot, ja njësë nga Düsseldorfi dhe ti po më thua që do t'le pikërish sot? A, se ja njësë nga Düsseldorfi? Po, më zemra! A, në klasi trapi. Do t'le, sot... Albano, të lutem, të lutem, të kam zemrë, të kam shpirë, të lutem. Më bëj vetëm një ndërë, pe. 100.000 lek. Albano, të lutem. 100.000 lek, Allah, po deshe. Po pse ka që kesh drejsh dhe ajë? Mirë, po të lë, nuk dua. Të lutem, Albano, të lutem, dëgjo, të lutem. Do rrish vetëm pak, sa të vinë ata, sa të të njohin, ty dhe pastaj më lë. Më lë nuk ka problem, do t'a vuaj, po nuk ka problem, të lutem. Ata më njohin mua? Jo, nuk të kam parë asë njëherë, pra. Po s'ka problem, qa. Jo, Albano, të lutem, vetëm një orë, sa të vinë. Po qa më shikon, aman, se nuk hajtë të më fashtu dhe gjithë, duhet më ndruar me. Babi, po më vrasë nëse nuk gjenë njeri këtu, dhe Albano, të lutem, Albano, të kam zemë. Mos më lutë fare, ke kote, le me jeshtë me kardë dhe majtë undës, letë, shikëtësh. Ua, mla, ua, e të mërshme. Bo, Turi, qa të bëjta një unë? Mami me babin, po vinë, more. Turi, të lutem, duhet të më ndihmosh, të lutem shumë, të lutem, më ndihmo, më gjeni si ti. E vështirësh, po do të ndihmojmë se s'do i lëm njerëzit këtu rrugëve. Okay. Për momentin kam vetëm një të lirë, po e sjell. Visian, okay. Je Joni Minjoni. Do bësh të pamundur të ndihmosh Elionën. Ami që dorën të që i gjenë, vetëm vajzat kapi për dorë. Si s'kapi i cunë, je për dorë, hajtë me shoku. A joni, hajtë të lutem se kam halë. Nëse më këthirë për dyllë depilimi s'kam, se më marru dje, rimel s'kam. Êshtë më kej se kaj, që shumë më kej se kaj. Qa, Alika, qa ka në? Kush është? Ta shurim, mëre. Albano, qa ka? Më la. Të la Albano? Po. Êshtë single Albano dhe më thënë të shi? Ku shkoj, moj? Të lutem, o joni. Ku shkoj, Albano? Ku shkoj, të lutem? Njëse konë se më duesh këtu, mos më thuaj ku shkoj. Të lutem, shumë. Të lutem. Shiko, nësë, unë sot kisha vendosur që të shpallin fejesën tonë dhe mami me babin tim, po vinë nga Düsseldorfi për të njohë Albano. Kush do vi këtu? Dhe i maskaraj më la, babi. Babi, do vi vetëm babi. Do vi me mamin, moj joni, me mamin. Me mamin, pa e lesht, ha? Joni, të lutem, fokusot e halim se shumë i madh. Qa do të ashi? Të mundimosh. Qa do ju në dashnorin të ndë? Po pra, të dashurin, të bëjt dashnorin. Të dashurin, të lutem. Ata nuk e kam parë kur Albano për fëtyr. Se njofin Albano. Se kam parë asë njëherë për fëtyr. A i din se si flasë, se unë e kam zërin që kohë. Fare, mor, nuk njojnë fare. Ti vetëm bëj një mashkull që do e kishe qefti për veten tënde, për shembull. Mashkull që Albano kam qefti. Bëj si Albano, ashtë më mirë akoma, bëj si Albano. Po si Albano me kacurella, që? O nuk ka problem se nuk e kanë parë për fëtyra ata. Ti thjesht cilës si një... O zot, qa sfidem ke fut i sfit të të mërshme, si ka bëjnë... Ti thjesht bëj një macho të vërtet, macho, ta bëj macho. Unë edhe macho lëkun që kisha do e ta hiqa, ti fëthu të bëj macho. Jo, në të lutëm, shiko, që mua, do ma japë Minionin? Ku ta qosh? Ta lërë atje, unë... Ku që le këtu Minionin? Oh! Në s'ka kam me Minionin! O, Joni të lu. E vë vetë! Oke, falim derit. E, zëti ma... Falim derit. E, pak ma... O, Joni... Që më gjithë... I kanë dedi, së për dhja ka rushë. Një nana, Joni vogël, je i shpirtë, sa një gogël, fleti, mos të ishë më se më fërë. Njull Vecup, keni bërë 5.000 km për takuar djalin që vajza juaj ka zjedhë për kaluar jetën. Për Elionën ju keni kërkesat tarta. Mirjam, jam macho. Hajt më. Papi! Mama! Si më. Ua,
sa je zgjatë me baba. Sa është zgjatur mos tash dobësuar gocash, për të thënë. Dobësu dhe është zgjatë, je bosa mama jote, imagjinoj, je zgjatë shumë. Babi. Hajde me babin, hajde me babin, hajde me babin, hajde me babin. Si je njërë mirë, që bërë? Si keni qenë ju? Na lodhi rruga, na diqin e rruga, mërë. Kemi ardhë, kemi ardhë, na shtrafën hygën, dyzen dyrfin. Po, babi. E të mersh, me të mersh, me të mersh. Nise. Ku është e djali, të shita shojt djali? Ja, ku është, Joni. Joni, prindrit e mi, babi, mami, ku është Joni. Si ka lut? Si e mërë djali? Si ka lut? Val, që cilë? Dhe si ka lutë? Po si e bo, shtërgojë dorën? Po forto! Ama, lere! Forto, djallë, fort! Lere, mo, lere, mo, se bëjt djallin më tur. Si e? Si keqen, të keqen? Mashallah, sa i bukur që je. Si që hështi? Joni. Joni? Falë, hajde, pa që i ka imre pjeshkash. Joni. Falë, juve, si e kishë termin edhe njerë? Joni. Falë, stop, ju lutëm qëtësi se du të gjëjtë timi në zërit. Shkurt e kam Joni. Gjatë e kam min... Kam Joni. Kam padur një shok... Një shok në shtri, e kështë emin kam Joni qinë. Po, du të kështë gjëllë, e? Djali furgon qinë. Jo, nuk e njifni, ja? Ja. Falë, ta të gjithë pak timrin, edhe një, e njifni? Ja. A për që e djali, për në si kërë, hajde t'ulemi njëherë, që marim shkruar me të djali, ullu. Po me mështu i të vërtetën për i të mërë në skifë, në shërë. Jo, të lutë. Oh, që është mërë. Po si e? Mirë. Mua më pëlqenë. Të pëlqenë ty? Po kërë në cika të pëlqenë gosës. I bukur. Edhe shisiri njëherë, wow. Jemi meshku i stabilizues. Jeni meshku i stabilizues? Jo, e kisha në sensi që... Qa ke? Jemi të drejt. Jeni fush, do më thënë, s'ke gjë. I drejt, më ri drejt. Ri drejt. Tis ri drejt. Ju, mirë nga shpia i keni? Mirë, faleminderit. Mirë, ja shpinë tonë, ja ku e ke? Po... Jelon punë, sotni? Urdo? Babush, jelon punë. Babi asolla pak rakise. Ajde, ta djegi me dhëndrin. Qa është për kjo rakik shumë? Rakik. Qa jabim dhëndrit? Dhe këto që në gjëndë shumë. Ajde, dhëndri si qike. Jo, jo, bjeri, skas. Ajde, gëzuar. Gëzuar. Le ta ngrem këtë dolli me fund. Për dëndrim. Ja, më mosta eksagjeroj. Me fund do ta pi me fund. Një! Me fund. Dy! Është mirë, më është mirë. Çka ka dëndri? Jo, mirë, pastaj. Permeti që ka, permeti. Ajde. Ajde, maj. Ti pse piu as me fund, ma? S'ka gjë se do bi. Ajde, babi. Ajde. Bravo, babi. A si çe, baba? Po, babi. E, jeni çik ti. Fusim. Jeni çik ti foza, me gjeti fos. Jam me skuadrën e Cristiano që vdekshëm. Qa thot, se kuptova dhe je? Jo, është tifoz me Juventusin, babi. Në fakt të dy jemi tifoz me Juventusin. Fikse dy, Juli. Jo, unë jam me Intrin. Kristiano është flak të hasht. Në më thënë sensin bën shumë golla. A, qartë, e qartë. Mi atë e besoj se probleme dollën. Po, probleme s'kishim ne. Probleme s'kishim probleme. Po ti, lun kalqeto ti? Duket se, më falë, hajde pak. Më falë pak. Shiko, kjo nuk më duket normal mua. Nuk shti qa drejtë se qa një drejtës. Me zorë pa e mbaj dhe ka që një. Edhe pak më jonë edhe pak lutë. Do të të vërtetë që se shumë. Mirë. U qetsova që kur ka. Djali, mund të qosh pak? A mund të qosh pak? Ec pak drejt. Ec drejt. Dakor, luan kalqeto? Los, bravo, këmë portier. Po, luke alqeto, me qa hasë supa? Jo, jo, do me thënë, jam... Me qa hasë supe ti? Me luke. Me luke, me qa kalohë se vafori? Me jeshile. Sa pojë 3 plus 3?
3 plus 6. E ke bër, e ke bër testin shtazanisht? Se e kam bër, normal që e kam bër. A me qam thasë se gjova foli shpejt. Ky burr ka mitër. Qam tha? Jo, mo babi, jo, mo babi, qatë thua. Jo, mo babi, jo, jo. Qam tha? Ti shpejtësie, o babi. Qar më thasë se se gjova? Nuk e kuptova pse ti duhet bësh një test shtatzanie. Jo, e gatrova unë, thash se the a ke bër vrap shtatzanie për ashtu. Jo, nuk e kuptova se çfarë i pëlqen vajza këtij. Erdhi pronja dhe babai po i vjen gjum. Okej, okay, atëherë shiko. Nuk pa. Dua të më bëj njëri zhurmë. Pa merak. Do shkoj të fle ti. Ti në dhomën time, ha, forget it. Ti. Okej. Okay. Mund të flini atje babi. Po do flej atje babi. Ej. Po po. Hajde. Pritu, prit, prit, kontrolloj dhomën. O, zotë që qyrë se fiqe. Më shpëtove, më shpëtove. Mere këte na. Nuk u bindën shumë. A, o së përdi aktrici, ku djallë minjo? Ku djallë, ku djallë minjo? Ku djallë minjo? Qeco, qeca ka përka. Pi Milushin, ku djallë minjo? Ku djallë minjo? Ja, pus Pi Milushin, ore, e të qinë në rëmë. Qeco me minjoni, qeco me minjoni. Ku djallë minjo? Në skje, në skje vetëm Juli. Në skje vetë I më tjerë në gjithë në skjene të në Juli. Okej, okay, a... Lere, lere, hajde, hajde, këpute, hajde! Juli, Juli. Juli, në këtë program ti ke qenë shpesher mjek, po kur nuk të kam parë që ke qenë dentist. A e provon sot? Mirë më? Po, dentist. Të lutë e merë atë stolin e verdhë. Ti edhe një përparë sa tjetë e pufka duhet a kesh. A kam lënë atje. E më mirë, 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 mirë. Po, urdo, Turjan, urdo. Atere dhe është dentist dhe do presësh njerëzi që ka probleme me dhëmbët, d'akord? Po. Andrea, ke pasur dhimbje dhëmballe gjatë gjithë natës? Doktor. Doktor. Disha, doktor. Ka pasur dhimbje gjithë natën, doktor. Gjithë natën? Po, mbarova. Për të shof pak? A jam kesh, doktor. Po. E shop... O, bo, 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 bo... Qa është... O, a, këtej, këtej, po. At, më falj, të dhëmë kë këtu? A, i më dhëmë. A, i. Mos u shqetëso, mos u shqetëso, mos u shqetëso. Një sekund, një sekund, një sekund. Gjejnë në një gjithë për ta hequr të ashi. Po, bo, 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 bo. Ja me këtë të hequr. E gjithë, doktor? Hape, qik. I që dorë. Pit. Oh, ja, dhe i tjetër, për të cilën se paskët. Mirësh? Po, doktor, më hoqe të dhembë, po i hoqe që më dhembë, mo, doktor. I hoqe që të punojmë lirëshe me atët, ashtë i fillojmë. Po, qarë të uamo? Po, qarë të uamo se ti si mekanik, more, ti e dentist, mo. Po, i ko ti humor po më bëndi mua me këte mekanist. Qarë është, pejtë? Po, vëtisha, mo, ku ti kështë ti Spider-Man, mo, dhembi, tani. E, ca tjetë, dentisti tjetër. Pu, pu, pu. Eliona, ti e ke të merë dentistit. Edhe nga Arsega dhe vjektu. O, bo, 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 bo. O, bo, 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 bo. O, bo, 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 bo. Foli, foli, foli. Qa ti them? Shtriju! Pa shtriju i erë, se shtriju drobi i erë, ke arë disa erë, se shtriju. Le, mos u shtriju. Ullu. Shumë e verdhje, vajz. Po, sepse kam shumë frikë, doktor. Ke frikë? Po. Po, nga se ke frikë ti? Kam frikë nga dentisti e kam fobi. Nga neve ke frikë ti? Mm. Po, që të të bëjmë ty të që ke frikë ti e ke për herë parë ti? Jo, nuk e kam për herë të parë, po dhe herët e tjera kam pasur shumë frikë. Atërë, rri e qetë. Nuk rri dotë. Hape gojën. Nuk hape dotë. Dhe mos u shtrëngo. Ha, jo, jo, hape gojën, pastaj mos u shtrëngo. Okay. Tashi. A të dhëm ky? A-a. Po kë këtu? Ja. Ja. Për të shojmë nga nga tjetër? Po kë tjetëri këtu? A i. A i ka infekcion në rënjë dhe duhet shkullur komplet. Qështë? Qa thua më? Po, du të heqër? Jo. Jo, jo, në asë që më në. U më për para jam e gashme të bëj një fëmi këtu dhe sa të ishtë dhëmbin. Okej, së është problem. Pse jo? O, doktor, ishte metaforë. Po, edhe unë në metaforë po them. Qa janë të dentistë, qa jeri këshu ju? Po, vetë me the. Qa jeni këshu? Po, falë, a duke më gjithë si poetë,
dentist pra the më parë bëj një fëmijë, a u thën bëjmë një fëmijë, heqim të dhëmbin. Jo, mor zotri ik, të çojë me më. Po jo, nuk e dua, sigurisht se dua. E tmerrshme. Pa problem, ai dentisti përballë do dy fëmijë. Shko, shko. Egi, me gjithë se dalim të fundit, dhëmbët njësoja. Hajt, tjetër. Përshëndetje, doktor. O plak, jena... Jemi në verë, mor djelosh, si mund të vishë kështë? Si jeni? Ullove? Mirë. Si të ka shku përdo? Ullun, ullun. Ullun. Keni problem me dhëmbët, apo jo? Kam ardhur... Qetëso, qetëso. Kam ardhur të bëj një kontroll për dhëmbët e pjekurisë. Për dhëmbët e pjekurisë. Po, nuk e di, janë të 2-shi, 3-shi, 6-ta, 9-ta. A mendon se ju kanë dalë dhëmbët e pjekurisë? Tash kam një kështu. Se shumë nga pamja dukeni që s'ka dalë asnjë nga këto. Falë, s'kisha fillu akoma, që patë më dhe? Shkele këmën. Juli, qej momentin e dur dhe thua një informacion të pamundur. Atër, mund të them një gjë që se pash kur hape gojen, ke dhimbje? Jo, fare. Atër ideja që tashi do të dhëmë, sepse unë e pash situatën dhe kam përshtymin që do të dhëmë. A i gati për i dhimbje në fort? Gjithmon gati! Do të dhëmbi në shpirt, do të dhëmbi. Shpirt? A je gati? Po. Atër, unë kam ja 6 muaj që shkoj me gruan tuaj. Të dhim ti? Mund vazhdojsh aty. Sa herë takoheni? Dy herë në muaj. Dy herë në muaj? Bushtra. Po, kjo largohet përgjithsisht 4 herë në muaj. Dyert e tjera ku shkon kjo? E buxhadra, mu mire mirë që ma drëdh. Po ty ta drëdhe ty më, karafil. Po si s'vjen zorë më. Po si s'vjen zorë më, burit, dhe të mesh me gratë e botë. Nuk ditë ma shasi dëshnore. Qa burë leshi e ti më, jetë dentist. Ik mërë karafil. Gjithi që gjithi. Visjan, disa doktorve u del në amikot, beso e kontrolo. O, zëti, më që nga ka gjithi. Urdo, zëti, urdoni. Urdoni. A, ju jeni, po. Po, ne vejemi, si kush mështë tjetë, muri, urdo. Si jeni, mirë? Mirë? Si e kalove. Një sekund, ke probleme me dhëmbin. Po, po, futë. Ta shikoj pak. Këte. Futa anestezinë. Ja, i sekund, pas ka nevoj për anestezi e shepërdit. Po, sepse e di... Ja, një sekund. Sa zjatë, më faktë... Ja, një sekund, të bëjmë anestezi... Ta bëjmë anestezin dhe do të themë, se nuk... Pritë se kam frikë, kam frikë. Fute. Ta shi, do 5 minuta anestezia që të zërë, presim 5 minuta dhe e mirë. Sa minuta do? 5 minuta. A, shumë bukë. Dhe me thënë, i keni 5 minuta t'ju flasë pak për zotin tonë Jovan Dërguqi. Në filim... Nuk kam 5 minuta, falenderit. Ishte i fush plot me lule. O plak, a ke nevoj për dhëmbin apo jo? Jo, erdha thjesht të flasë për zotin tonë, sepse shumë bukur. Mirë, vazhdo, vazhdo. Falenderit që t'ja forë mirë pafë. Në filim ishin ca lopë, atë kishin... Mirë pafë, mirë pafë. Zotin... Tjetëri... Albano, ke ardhur të regulosh gabimin e një dentisti tjetër. Falë. Ja, mos e mbyllë, 2 sekunda. Po, urdhë. 2 sekunda punga. Jo, nuk e mbyllë, urdhë. Ska lurë, mirë. Si jeni, mirë. Mirë. Po. Gjo. Urdhë. Isha dhe i dentistë. Për para te. Ma o që i dhëmbin, edhe po nga gjithë të kështu si tipi ri. Për se për të letë për? Ju drodhë dora, po? Dhe i ra dhëmi nga pinca, dhe më ranë gryk. A, sa keqme, dhe është ai madhi, e? Ba, ka, e i thash, edhe i thash, ma ishi thash. Po? Sa heqes? E, më sa ik të ka i doktori i... A, të laringologu. Të ka i, bravo. Kur vajta të ka ju, nga që kaluja pështu, më zepo më dhim të, më kështë të rëngë këtu, dhe më sa këj
Laringologu, pra, laringologu më tha, ikte ky i... A, te gastrologu, ky që është më poshtë, te stomaku. Ne, që ka këto stomaku, te, bravo. Po, te gastrologu. Kur vajra më të stomaku, se nga që kalon ushqimi poshtë, më tha, më bëjnë grafia i dhe më tha, ka kaluar në zorë, më tha, i te ky doktor, si quhet ky i... A, duhet shkoje te zorologu, te ky, enterologu. Enterolog, po. Ose zorolog, zorolog. Enterologlog, si e kise ky, po, zorolog, zorolog. Ky më bëri këtë radioskopin, që ishte kjo, e kupton, grafin, edhe më tha, të ka e curë dhe mbala, poshta, ka e curë, shkati në dalje, sa shko të ka i doktori i vithë, si që vetë. Po, te proktologu. Bravo. Dhe a i më futi një sondë, që ishte qikon dhe ku ishte. E sondologu. Jo, jo, vajti dhe, sa vajti më fuse sondën, po? Pa dhe sa, o zotë, po? Pas ka dal një dhëmbë në bëth, një kishe dhe dhe bëth. Që e të lutëm të bëtë e bezdik. Ne nuk heqim dhëmbë nga Joan, ne heqim nga këte, nuk heqim nga ande. Po ti si dhe njës e dhëmbë për dhëmbë, shta që? Jo, nuk, jo. Asim, maksimum mund dhe mbushim. Mirë, ajde. Asim, ti gjamë dhe në shpirt. Lërgojt Albano me dhëmë të ti që ta drejtë. Në fakt, Albano ka nevoj vetëm për një pastrim gurza, shë a i dhëmbi. Atere, ullu të divanit, lutem. Ullu të divanit. Për këtë divanit keni fjallën? Ato në qëndër. Yes. Do ullesh aty, jetu ke parë në televizor Game of Thrones. O, flak. Jetu ke parë serialin tënë preferuar. Dakord? Futja muzikën regjia. Andrea, ti e pak mbrapa bote. Bobe. Pamo, qa po ben? Ja, ishë përshur Game of Thrones. Aj. Po mirë mo, shikoj Game of Thrones, se po shikoj në një qutit të rallë. Qa dhe mo? Se po shikoj në një qutit të rallë, them, dhe qa po ben po të pyes. Po të thash po shikoj Game of Thrones, si s'po shikoj që ditë rallë. Po shikoj nga episodi, nga sezoni parë, dhe sezonin e fundit, sa dalë kjo episodi rrisot. Aaa, kam dëgjuar që është kru seriali lezeqën, më kanë thënë, po se kam parë, tërë kam parë, po se kam parë. Qa ke më pëse më dhe? Këshim parë, këshim edhu në i sytë. Si se? E më kam, se kam parë, kam dëgjuar që është seriali lezeqëm. Është seriali lezeqëm? Po më. Game of Thrones. Po mirë ma është seriali këndshëm, është i pranushëm. është seriali i këndshëm. Game of Thrones. E po mirë ma është i bukur që të të themë të tani. është i bukur që te më thua shti mua. Game of Thrones, është i bukur. Jon Snow. Daenerys Targaryen. Po mirë më mos u nevrikos. Sansa Stark! Arya Stark! Dhe vjen Timur surat bys nga erseka! E tu ashtë shka! Game of Thrones! Është jeta! Është më e rëndësishme se familja! Më mirë të vdesës ti! Sa të vdesi njëri nga ta në film! Jo në jetë vërtet që më mirë vdesë që si fisë! Por në film të shkiroj! Jore, ta njëse film! Më mirë të vdes unë me gjithë familjen! Se sa ti të prinde një qik dora Jon Snow! Po se sua jo më asë! Ta! Game of Thrones është jeta! është oksigeni këti planeti! E po mire mosu në vri... O të... Po të thuaj mosu në vri kosmos! Po mosu në vri kosmos e rëtik mi bukur po të thejmë orë bukur! Është filmi mëj bukur! është filmi mëj bukur e të gjitha korave! Game! O Thrones! It's life! Tani do ulesh dhe do shikosh me mua këtu nga zerua! Po? Derë në fund të sezonit të 7! Si derë në fund të sezonit të 7, ma unë kam... Se të vdita! Ore, unë kam 3 javë, po shikoj 8-ën, i kam parë këto. Nga i njësit të 7-a i kam parë, tani po shikoj 8-ën. Qarë më thua nga i parë atë e 7-a? E ke parë tetën ti? Jo, tetën se kam parë, se s'kam... S'ke parë tetën?
Nuk e par tetën, po pse nuk vdes, more? Po pse nuk shueni tetën? S'ke par tetën? Game of Thrones, mos u çmena me këtë më çashke. Si u çmen dynjaja, mos kina pas, njëshas, dyshas, nuk keni par titrat! Apo i keni par titrat? Jo, i kemi par titrat. Një duan tërkide për ata të çmendur të Game of Thrones. Lërgohet Andrea. Ajde. Ma pak. Dilja se shkajt. Ju tre të tjere që ndroni këtu, atërë më bëni një ashenësor shpejt e shpejt. Më bëni një ashenësor. Ashtë i madhë, më bëni thot një ashenësor. Hajtë bëj e vetë. Jo, jo, e bëni, e bëni. Bëni një ashenësor shpejt e shpejt. Kompanija që përën ashenësor do tre muaj të bëj. Ajde. Ja me anana, Julie i gjithana. Ishin e ato, a vash pa i rëzuar. Kujtes, me delikates ishin i birën peja, visjan. Ishin e ato, ktheheni dhe duhen. E bëj Falendej për supportin. Wow. Ose e grejmë që shumë. Këtu shivim pasyrë, dhe kërët? Mirë. E bëtë më në fund një ashenësor, bravo! Atër. Nuk është shumë ashenësor, po hajtë. Tani, djema, ju lutem, merëni ashtu ngusht e ngusht me njeri tjetërin, po merëni të tre nga një lullë. Merëni të tre nga një lullë. Të tre nga një lullet. Ku janë lullet, më tur janë? Nga më ke këtu lullet sa të hangë qëndë. Urdo! Ua, mu mranë rozët, bravo. Pa, si që je vetë. Adere, quna, nuk njene me njëri tjetrin, por ama do shkoni në 4-18 do shkoni. Ping! Si ka lutë, mirë? Mirë. Pse dhe pingë, dhera habur që shkejtë. Urdo, futu për zoti. Kujde se e gja ty fysh. E ndakti, pedhja. Qar ka ti një? Unë i 18. Lartë. Po, 18 lartë, po. Më falë juve 18 lartë? Po, edhe unë, 18 lartë. Po ju, 18. 18, edhe unë. Lartë. Jo, poshtë se aminator, po lartë, ku ka, s'ka. Flak fare. Qëna, flak fare. Lartë, pra, mo, lartë. Po, po. Kopshime ufot. Interesant. O qura, mbajni pak ashenësorin, mbajni pak ashenësorin. Tum! Mbajni pak kapur. Po vjen një zotrin pak në mosh, që do të ngjitet dhe aji. Zonja dhe zotrin, do jipi ashenësori tani. I vetmi, i madhi, i pariqmi, ikona. Koço de Vole! Por, por, për të kivja! Jemi koço. Majni më quna, mbajni më mbajni një ashesori. Majtëm gjagja, majtëm, bo, urdhro. Ba, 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 që ka ngusht mërë. E që që ngusht të gjagja, përse s'me rrugën tjetër a gjagja? Urdhro, vetëm rrugën tjetër a gjagja. Do të rrisë e kytimi. Edhe... Te vendim. Këtu. Ta shi janë dy gjera dhe, o te i oti, o te... Te vendim. Te imi e mëra hapë. Urdhro, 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 Ke 18 lartë spesimi? 18 gjithmonë lartë në Taratë, se ati e pi kafe në Gjagjaj. Gjithmonë jam suan për para, hypni me shkallë me zi shkoni, më në birë, ku se të ashti, a të shi me ashenësor, ka lezepë, se se më shkallë, se të bënë mirë, bënë mirë për firmare. Po ju, me këto lule, të mësusja kujdestare? Jo, jo, unë kam një takim të dashura, me dashura. Unë kam një takim me dashnoren. A shumë, e? E kam që sa për këshu. Unë kam takim me një që sa e kam njoft, është një mikesh, vajzë simpatike. Shumë mirë më që unë a bërë. Dhe ashenësori fillon të ecë. Jemi në katë të parë, të dytë, të tretë, të katërt, të pesë, të gjashtë, të shtatë. Prishet ashenësori! What? A, zotin, ma. A tha se jemi shumë, o gjagja. Po që gjagja më gjagja? Po që gjagja fa i ka gjagja i dashi? Jo, nuk jemi shumë si pesh, jemi shumë si mosh, dhe nuk duhen ashenësori. E, po ta një zduron ashenësori, që të bëjnë, ti bëjnë, ti ullin vitet, gjënë më ndarë. Albano je klaustrofob, të kapi krizat e pasere. Meni që ka thërë, ojnë, se kam frikën të aftirat në mërë. Mos me një frimë shumë, mos me një frimë shumë, ju lutëm. Ka frikë për O, gjatë, qashke punë ma gjatë, o, qashke punë s'ka shtetë të unë këtë vëndë ma jam. Po si punë gjecja shetësori, mo, po këpa, ka policima, ka shtetë këtë këtë vëndë ma. Ore djallë, ore djallë, një minutë, e ka fajnë Vladimir Putin, e ka fajnë, dhe Kim Kardashian, e ka fajnë. E ka fajnë Kresnik Spahim Plera.
Ore. Çe bëri partinë iku nana. Aje. More diem, more diem. Lere tash në vendin çaj hallin që mbetëm këtu në ashensor tani. Po pse mbetëm? Po pse mbetëm ne xhaxham? Po pse mos ka shtet pra, s'ka shtet. Po pse mos shteti dhe qeveria ku prishet në ashensor, ata kanë përgjegjësinë? Po sigurisht. Çfarë bëni mos? Çe kujton? Merreni pagën policit do vitash po ka policia. Tekstualist po e bën mbas. Po policit me bogë mora policit na çojnë ushtrinë vaj. Kam shumë frikë. Jemi grakë në nevojat tona. Qetësi. Rini qetësi. Ju lutem rini qetësi, mos panikoni. Mos. Vaj na harxove oksigjenin, taksi lutem. Avash, avash. Mos. Mos më fal. Zaki sot që panaja. Zaki. E mor djalë se do të fillohet. Fal, ja. Mos shkaj. Alo, fal se s'kam val. Alo. Hamo. He zemër. U. Alo. Tekniku? Jo, po flas me të dashurën që kam. Aha. Alo, jam në 48 më zemër. Alo. Ai. Ha, më bë, më bë, më bë. Po që derë, që derë sa aty ka. Ku që të dera të dera, po ne jemi. Kë dera ka val. Hë. Alo. Shpirt. Hë, shpirt. Ja, kam gjelur në ashensor edhe jam shumë i stresuar dhe pa akumuloj shumë stres, kështu që bën mirë të vesh gati, se gjithë stres ta merr mendja se ku do të shkarkoj. Dgjoj. Edhe ti me të dashur s'paska më dëgjuar asgjë, po me të dashur s'paska vlaj fare nuk dëgjoj asgjë. Dhe po nuk ka shkaku asgjë. Po e marr unë herë, nisi. Po merr një herë ti mos ke val ti më ja. Alo. Ë, shpirt, më dëgjoj, kemi ngel. Ç'a? S'kam bër like foton e fundit. S'ta kam parë më zemër se isha në ashensor. Kemi ngelur në ashensor. Unë po të vjedh gjithë me të dashur do flis një herë se alo. Ashtu, ë. Po mirë po. Po sa vjeç jeni ju të marr vesh? Un jam 38. 38, ë? Po ti sa vjeç jeni? 11. Sa mo? 32. Ke 11 që ke mbushur 32 apo si? Jo, jam 32 total, po e ndjej vetes 11, një afër ai. Të keqen jo, dukesh ti nga mendja. Po ti sa jeni? Un s'e tregoj moshën se është mungesë respekti. Oh, në rregull, mirë, dakord. Çe ka depiluar sot? Dukesh më i ri nga çje, dukesh. Faleminderit. S'ka gjë, të lutem. Tim nga fal, se të pyetem, sa vjeç je zotrote? E ku mbaj mendun o bir sa vjeç jam edhe si. Po s'man më mund të jesh si ti pasaportë. Je di pasaportën, po mirë e keti, po se mbaj me vete. Dgjoj tani. Ore keni ndërmend të martoheni juve? Po patjetër, po ne pranë po shkojmë. Mos u martoni, mos u martoni. Ore jeni në Terezi, po lëre morin. Në asnjë mënyrë bëni qef sa jeni të rinj, dëgjoni mua, bëni qef ujin e zinxhirni. Se po u martuat? Aho! Fillojnë të lashe dhe fillojnë në grindje dhe jo shkolla, jo fëmija, jo shtëpia, jo krushqia, jo gjelozia, bëhet qarab gjdo gjë, kështu nga jashtë? Nga jashtë martesa duke dhe bukur, duke si një palat plot drita. Ama të gjitha ta që janë jashtë duhet në futen brënda, kurse ta janë brënda duhet në dalin jashtë. Digjoni mua, digjoni gjatxan, se di... Ti fletë, je martuar në njerë që fletë shua, po? Po shio si jam martuar, po kërë që në më shtënë dhe unë i kisha flokët më shumë se ty, më isha gjithë leshë, mëre. Jo, i pytja ke pas gra, jo flokë. Jo, për gra kam pasur, më unë merja njerën, sa më linde njera, kapja tjetërën, prapë më linde ajo kapja tjetërën unë. Bravo. Po. Pas ke qenë më trafika, Gjoshi? Edhe, si gosht betoni, Digjoni mua, mos u martoni bëni qefë. Digjoni Gjaxhanë, digjoni Petrosyziun që është rrahur me vaje me utull. Po martohemi pra. Fal. Mos u martoni, mos. Gjaxhi, fal. Urdhë. Si ishte emri ju? Petrosyziu. Çe? Po Anila Syziun, e njeh? Çka ke me Anila Syziun? Jo më kot. Ha? Fal. Entela Syziun, e keni gjë? Ha? Entela Syziun, e keni gjë? Më fal, se në gjanë bëjmë rënjorë, mjaftime, Syziun, e keni gjithë. Po, po, ato janë vajzat e mija, mërë, që keni me ato ju? Po, asë gjemë, asë gjemë, mërë, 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 ore, një minutë, mërë, ku ka qefë, mërë, bajzat e mija, mërë, qefë bëni me të tjera, atë me qumat e mija, me qumat e mija. Jo, mërë, nuk martojnë, mi fema, te thash palati, po fute, duhet dalë sjasta. Jo, Zoti Petro,
Sa po ke njohur tre djemtë që me vajzat e tua. E kuptom vetë tani. Ne vërtet gjecëm në ascensor, pa ama njoftëm vjerrin, respektin. Baba! Oh, baba, ka që shpejt mo? Oh, baba, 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 baba. Babi, që ke bërë vajza ka shtë mira sa për ta bërë që një neve. Uje, uje, i ke bërë goca. Falemderit, falemderit. Oba, kej 3.000 lekse, do dalë me Anilës. Qa kemo burdet? Po s'ka një për kapë, por e që ke bërë që bëqa nekër. Po mirë, më kujtë një qupat njëse se marrë. Ja, i do mirë vajzat e vje para Vilma. Tu përna Pristin. Po Pristin, po kujtë. Bëqanak. O, ja. Si e. Babi, i tham, i tham, i tham. E mordesh. Pa. Ajde, ajde, se e njofa, e njofa për para te. Mirë. U prezentova i thash jam djali mirë. Si të duke, si e dashur Baxhanake. Urdo. Zemër, urdo. Faleminderit shpirt. Dhe bab me babin u prezentova, jemi ne duhemi baba. Shumë mirë. Si të duke. Baba, urdo. O baba, të pëlqen? Të pëlqen? Kush? I dashur. Ah, po po po, m'pëlqen, si s'm'pëlqen, shumë mirë. Djali mirë është. Ëh? Ja, hajde marshalla. Albano. Sa mirë drejt. Shpirti. Urdo. Shpirti. Vdes. Vdes, vdes, sa më mori mali. Prit, po, prit, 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 babi, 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 paskar duke regullu të orën, babi. Bravo, babi, bravo. Qiko, prit. Qupat i kam të mrekullushme, i kam yje i kam, ama, bravo, pikën e dobët e kam me mjaftimen. Me mjaftimen, ajo e treta, e kam pikë të dobët. Edhe unë e kam pikë dobët, ga që nejemi bashkë për ne. Ti e ke marrë mjaftimen, në? Po pësë ku shi pijet? Po pijet, po pijet, po pijet. O, shtirë ti babi. Babi, da kome babi, da kome. Hajde, hajde. Pasë që të në mesin në derë. O babi, sa vjene regulluat dora, mo! E që e përët e kam regulluar në fund fare, shumë! Babi ime! Babi ime! E, zemër! Digjo! Ka marrë dhe unë shpirt, si kalove! O, të tje e takojë rrëve marrë! O, hajë putë një qëtë! O! Mjaftime më serioze, ashtu që t'ka një unë babi. Avash, avash. Babi! Ajo që them për martesën, ma bën këj mua. Ashtu, ha? Mirë, mirë. Dhe ka mjë. Së te ke vjetë. Digjo. Jam vërtetë i malëngjyër dhe shumë i prekur. Normal, s'ke fajnë. Që vajzët e mija më në fundë, do të martohen, po ku e gjithë të gjitha me njerë, me min pension jam unë i shkreti. Po me një kur të vrasim tre soqë. Mo se vrit, babi të gjo, për shpenzimet e dasmet, po se vrit më ndjen, sepse kemi nduar ne, kemi marrë masat të gjitha. Mund të lësh shpina shu, peng dhe të marrë shkreti. Në shumë, ha? E këtë zivë, po. Po mirë të ashti, u bës, ju bë kjo pun të ashti se, këto qupa të jemi, po, tur pënder, unë i veja ndo më gjeni dhe një mua dhe e ta më Zona dhe sotri i koqë dhe vole në gjumëtek I mati koqë dhe vole Ikone u mori qiptar Regizor aktor dhe gjithka Një do atë rëkitje dhe fort, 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 fort Karakteri që ishe këtu me nesot Dhe se ka ishë shumë male Shkojnë dhe gjithë dhe orë nga në Bashkojnë për bjegu këmë në putë Falem deri Lak, se kemë babi të shi, qëliru. E, ja. Po ndave nga mamaja, nga mamaja, nga mamaja, asin gje nuk është njësoj, nuk se ja nuk të sot do të vdekësh. As mos u këseqë Ma di as nuk t'i qëllon doqë Po ndave nga mamaja Nga mamaja Nga mamaja As një gjell nuk të shion Nusja i pën të gjitha mirë Kise si nuk është njësoj As një gjell nuk të shioj As një gjell nuk të shioj Do i esh si konviktor Sdo shohësh do të rehat televizor Do kesh kujdes në banjë
Se po spadin isha në bajnë, nuse cilojnë qajnë, nuse cilojnë qajnë. Po undave nga mamaja, mama maja, nga mamaja. Sa do nusja tjetë mirë, si herë do qorapet bosht e lartë. Se nusja të mbani natë, sepse nusja të mbani natë, sepse nusja të mbani natë. Do jetosh si konviktor, do shikosh do të rehash televizor. Po do kesh kujtes në bajnë, se po spatin isha në bajnë, nuse të fillojnë dhe qajnë. Po undave nga mamaja, soja do të rikë ishte të tjekësi edhe për zorë. Po ja tjeri që dhe që në dojtët, ta kuaj në shurën e arës vetë. Du në televizionit lanë, dhe mos aroni ta në gjithë, një mamakin.